Territori shqiptar për datën 4 gusht 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Në relievet malore gjatë orëve të pasdites priten vranësira të lehta kalimtare, por pa reshje domethënëse. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zona të izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 16 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 37 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 11 deri në 12 orë me diell. Era do të fryjë e lehtë nga drejtimi veri-perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:32 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 21 deri në 37 gradë Celsius. Kukës, 18 deri në 33 gradë Celsius. Peshkopi, 17 deri në 31 gradë. Tiranë, 22 deri në 36 gradë Celsius. Durrës, 24 deri në 34 gradë Celsius. Kavajë, 23 deri në 34 gradë. Elbasan, 22 deri në 36 gradë Celsius. Berat, 22 deri në 37 gradë Celsius. Korçë, 16 deri në 29 gradë. Vlorë, 24 deri në 33 gradë Celsius. Gjirokastër, 18 deri në 30 gradë Celsius. Sarandë, 24 deri në 33 gradë Celsius.